Që nga 11 dhjetori i vitit 1990, mbushen tashmë plot 31 vite nga krijimi i parës parti opozitare pas 46 vitesh të një sistemi monist. Partia Demokratike lindi nga idealet e revolucionit demokratik. Ajo ka hyrë në histori si partia që rrëzoi diktaturën komuniste, më të egrën ndër vendet e ish Europës lindore komuniste. Sot kjo Parti Demokratike ndodhet në pozicionin e saj më të vështirë dhe në një udhkryq mjaft të rëndësishëm politik. Mes ish liderit historik të saj, Sali Berisha, dhe kryetarit aktual Ulzim Basha, po zhvillohet një betejë në distancë që ngre para opinionit publik një sër pikpyetjesh mbi fatin e Partisë Demokratike. Themeluesi i Partisë Demokratike, Sali Berisha, njoftoi nga Lezhë, ku zhvilloi foltoren e radhës se do të jetë pikërisht data 11 dhjetor, në të cilën ka kërkuar mbledhjen e kuvendit kombëtar të PD-s. Kam kënaqësinë e madhe të informoj shqiptarët në Shqipëri, të informoj demokratët në Shqipëri dhe në mbarë botën se me 11 dhjetor do mbahet kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike. Ai akuzon kreun aktual të Partisë Demokratike Lulzim Bashën si besthyer për vendimin që mori duke përjashtuar pa mbledhur Këshillin Kombëtar, vendimin e të cilit, siç tha, do ta pranonte sido që ishte. Ndryshe nga mesnata e 11 dhjetorit të 90-s, ditëlindja e demokratëve do të festohet e fragmentarizuar, siç është edhe vetë Partia Demokratike sot në dy rryma. Njëra që pranon si kryetar Lulzim Bashën, tjetra që frymëzohet nga një udhëheqës si Berisha. Por çfarë mund pres Berisha nga një kuvend kombëtar i cili vetëm pak muaj më parë, më 13 qershor, e konfirmoi Bashën në postin e kryetarit. Deri në momentin kur kryedemokrati mori vendimin për përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar, ky i fundit e ka pranuar dhe mbështetur Bashën si kryetar, ndërsa tani veç zhbërjes së këtij vendimi ka si qëllim edhe shkarkimin e Bashës. Tani Berisha kërkon të mbledh kuvendin kombëtar me premtimin e 30 vite më parë për reformatimin e vlerave të saj e për rikthimin e gjithçkaje që sipas tij mund tjetë shkatruar gjatë këti rrugtimi. Ish kryeministri ka njoftuar gjithashtu se do tjetë në garë për postin e kryetarit për mes parimit një antar një vot. Lidhur me rikëthimin, misioni unë i përbasht është të kryojmë kushtet e një garet lirë dhe të hapur, por ju siguroj se unë nuk i shmangë masaj dhe i garantoj demokratët dhe demokratët se kur nuk do t'i zhgënjej. Rikthimet në histori kanë qenë vetëm suksese. Është vërtet që unë rikthehem pas 8 vitesh, por në qofë se me pyes dikush mua, çfarë ndryshimi ka Sali Berisha i vitit 2013 me Sali Berisha i vitit 2021, mund të them vetëm i gjë, flej më pak se në 2013-ën, lexoj më shumë, punoj më shumë. Basha nga ana tjetër është shprehur se nuk do t'i njohë punimet e këtij kuvendi. Edhe nëse Berisha i mbledh firmat, kryedemokrati ka deklaruar se nuk do të lejojë një grupim anti-amerikan brenda selis. Kuvend kombëtar që të marrë shqyrtim vendimet e qeverisë amerikane nuk ka për të pasur sa të jemun kryetari partisë. Deri në 11 dhjetor, zhvillimet politike brenda së djathtës do të dëshmojnë se çfarë drejtimi do të marrin agjendat e dy personazheve kryesore tashmë të Partisë Demokratike. Që nga humbja e zgjedhjeve të vitit 2013, kur Sali Berisha dha dorëheqjen nga drejtimi i Partisë Demokratike, forca kryesore opozitare nuk ka mundur të korë asnjë fitore në betejat me Partinë Socialiste dhe kryetarin e saj Edi Rama.